Një skandal i vërtet ka ndodhur me shitjen e biletave për ndeshjen Shqipëri-Çeki që do të luhet më 12 tetor në Air Albania. Kjo ndeshje është vendimtare për kombëtarën tonë pasi në rast fitoreje thuajse kemi siguruar kualifikimin për në Euro 2024, por për shkak të kësaj rëndësie, duke qenë zhbërë edhe puçi me shitjen e biletave. Fillimisht ishin media që njoftuan se bileta dolën në shitje dhe FSHF e mbajti të fshet lajmin, madje sipas burimeve, zyra e shtypit e FSHF ka dërguar ankesa tek mediat që pse nxorën lajmin para njoftimit zyrtar. Njoftim i cili doli në orën 20 të mbrëmjes me 2-3 orë vonens, por për të i kësaj, që kur doli lajmi e deri më sot, faqja e shitjes o biletave nuk punon, ndryshe nga erët e tjera kur biletat shiteshin edhe fizikisht, FSHF vendosi që ato të shiten vetëm online. Faqja ka 24 ore bllokuar dhe duhet të presësh në radhë që të arrish të futesh. Vet gazetarët tanë kanë qëndruar dje gjithë natën dhe pas pritjes dhe futjes në sistem. Në fund, nuk ishte asnjë bilet në shitje. Kjo gjë ka ndodhur me qindra të tjerë që kanë pritur me orë të tëra dhe në fund bileta nuk ishte, pa përmendur këtu çmimet e kripura që kanë kapur nivele të frikshme, 3000 lekë pas portave dhe 8000 lekë përballë tribunës. Kjo është parë edhe te komentet në faqen e FSHF-s në Facebook, ku të gjithë komentojnë se nuk kanë arritur të gjejnë bileta. Pas lumit të kritikave, FSHF i ka hequr komentet negative dhe më pas ka bllokuar duke bërë që askush të mos komentoj. Skandali tjetër është se shumë bileta kanë nisur të shiten online në tregun e zi. Në rrjetet sociale dhe faqe të ndryshme qarkullojnë bileta me çmime dy fishe. Nga ana tjetër, një numri të madh tifozësh që kanë arritur të blejnë mbrëm bileta me çmimin zyrtar, sot u ka ardhur email nga sistemi federatës se blerja është anuluar dhe lekët u janë kthyer mbrapsht pas një shpjegim shtesë. Ka shumë nga ata që akuzojnë FSHF-n se bileta janë dërguar tek miq dhe njerëz të afërt, ka shumë të tjerë që thonë se deputet, ministra e drejtor kanë përdorur lidhjet e tyre për të blerë të gjithë biletat për fisin dhe familjarët. Në fund, qytetarët e thjeshtë dhe sportdashësit do e shohin nga televizori. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.